Dhoma amerikane e tregtis në Shqipëri ka zhvilluar para ditën e kësaj të mërkurë një forum në qytetin e Shkodrës. Drejtori ekzekutiv i dhomës amerikane të tregtis në vendin ton, Lorenz Gjoni, përmendi disa ndryshime që dhoma amerikane e tregtis në Shqipëri ka pasur në fokus gjatë këtij viti. Gjatë këtij viti, dhoma ka pasur disa gjëra me cilat ne kemi patur në fokus. Mirëpritëm iniciativën e Ministrisë Financave për një konsult më të afërt me biznesin dhe ligji për procedurat tatimore, që me sa u informova gjatë kohës që po vinim, ka kaluar dhe në komision parlamentar dhe pritet që t'i caktohet data për seancë të përgjithshme, përmban disa ndryshime që janë shumë inkurajuese. Drejtori tatim taksave në Shkodër, Hysen Hysaj, dhe drejtori doganave, Helidon Bele, vlerëson si pozitiv këtë takim me qëllim zgjidhjen e problemeve të përditshme. Duke qenë që ne dita ditës po vazhdojmë përmirësimin e punës tonë në marrëdhënie me biznesin, por jo se çdo gjë, domethënë, është perfekt dhe nuk kemi mangësi në punën tonë, por ne çdo ditë po vazhdojmë që të ndryshojmë komplet imazhin e punës së drejtorive tatimore në marrëdhënie me biznesin. Unë personalisht dhe mendoj edhe Hysa e nim për detyrë, sepse përveç faktit që ne i takojmë për ditë dhe kena për ditë problemet e të përditshmes, është shumë mirë që ne mlidhemi këtu dhe duke mbledh këtu shkojmë për te problemet e përditshme dhe mundohemi që t'i japim një zgjidhje. Çdo vit bëhen një ose dy takime me drejtorinë e përgjithshme të doganave dhe tatimeve për të parë shqetësimet e biznesit dhe si mund të bashkëpunohet më mirë me institucionet që biznesi të mbarojë punë sa më shpejt.